Këshilli Bashkësisë Islame të Prizrenit pas njoftimit që e ka dërguar në redaksin ton, njoftojnë se pas përmbylljes e procesit të zgjedhjeve në mandatin e arshëm 2016-2020, zgjedhjet kanë shkuar në mënyrë të rregullt dhe nuk është evidentuar asnjë parregullsi. Me këtë rast, Këshilli Bashkësisë Islame në Prizren i njofton të gjithë besimtarët islam të komunës së Prizrenit se Kryesia e Bashkësisë Islame të Republikës Kosovës nëpërmes vendimit tani më ka verifikuar mandatin e anëtarëve të Këshillit si janë në vijim. Besim Berisha, kryetari i Këshillit të Bashkësisë Islame në Prizren, ndërkaq për anëtar janë Lutfi Ballëk, Nasser Kastrati, Feta Bekolli, Mervan Berisha, Kujtim Bislimaj, Shqipron Saramati, Kurtish Hoxhaj, Afrim Memaj, Edip Abazi, Nail Skenderi, Rushdi Shala, të gjithë këta do të jenë antarë të këshillit përmendur. Këshilli Bashkësisë Islame të Prizrenit për mandatin 2016-2020 ka gjithsej 12 antarë, si dhe kryeimamin të emruar të këshillit, i cili është antarë si pas pozitës, thuhet në mes tjerash në kumtesën e Këshillit të Bashkësisë Islame në Prizren.